Konfliktin e interesit duhet ta kuptosh dhe pastaj të flasësh për konfliktin e interesit. Po që të marr fjalën kundër jush, kjo është një drejtë që mua më takon si deputete këtij kuvendi, kështu që do ta shfrytëzoj të drejtën që më jep rregulloria për të bërë një replikë me ju. Zoti Berisha, mos u merr me familjarët. Je bërë gjyqtari më i shpifur i këtij vendi. Kështu që ulu. Ulu dhe mos u merr me familjarët, me njerëz që kanë punën e tyre, jetën e tyre dhe shkollën e tyre dhe sa ke falur ti zotni. Shiko fëmijët e tu, si e mbaruan shkollën dhe çfarë bën sa ishte ti kryeministër. Për atë jepi llogari popullit shqiptar, jo për tjera. Vazdojmë me listën tjetër të diskutantëve. Fjalën e ka zonja Zhupa, nuk është në sallë, zoti Dule nuk është në sallë, zonja Vokshi nuk është në sallë, zoti Sheu. Jo, nuk keni të drejta mirë një fjallë për procedurë. Jo, sepse bëra replikë dhe nuk mund të marrësh fjallën për procedurë. Jo, sepse është e qarë që do të bësh kundër replikë dhe kundër replikë nuk ka. Zoti Sheu, lutë mirë një fjallë. Sheu, ju lutë mirë një fjallë. Jo, zoti Berisha. Jo, zoti Berisha, nuk keni asnjë të drejtë të flisni, mbasi që deputeti që kishte të drejtë për të bërë replikën, bëri replikën sipas rregullores. Kaq. Jo, nuk mund ta abuzoni, nuk mund ta abuzoni në mënyrë kaq të hapur. Zoti Sheu, ju lutem tani dhe mos flisni për kolegët. Kolegët kanë gojë vetë dhe flasin vetë. Mikrofonin e kanë përpara dhe kaq. E thjeshtë, zoti Sheu, fjala është për ju. Nëse dëshironi të flisni, nëse nuk dëshironi, kalojmë te diskutanti tjetër. Lutem, zoti Sheu, ju ftoj të merrni fjalën.